the second female Prime Minister, but certainly not the last. I do so with no ill will, but with enormous and enduring gratitude to have had the opportunity to serve the country I love. E quanin zonja e hekurt, e re Britanisë së Madhe, por Theresa May nuk përballoi presionin e obliguar nga partia e saj, vendosi të tërhiqet nga posti si kryeministre. Këtë edhe zyrtarisht do ta bëjmë më 7 qershor, në krye të funksionit erdhi para 3 viteve, kurse paraprakisht ishte ministre e punëve të brendshme. Pas Margaret Thatcherit, Britania e Madhe për herë të dytë u bë me kryeministre femër. Më 11 qershor në vitin 2016, u emrua për kryetare të Partisë Konservatore, e me këtë edhe kryeministre. Pasi David Cameron dha dorëheqje pas humbjes të cilën e pasoi në referendumin dhe agitacionin për mbetjen e Britanisë së Madhe në Bashkimin Evropian. Brexiti e madhëroi, por siç duket pikërisht Brexiti e përjashtoi nga pushteti. Deshi ta realizoi marrëveshjen për daljen e vendit nga Bashkimi Evropian, por megjithatë nuk arriti të imponohet në dhomën e ulët, në të cilën nuk kishte shumicë. Thotë se ka bërë shmos për t'i bindur deputetet që ta mbështesin Brexitin. Because the referendum was not just a call to leave the EU, but for profound change in our country. A call to make the United Kingdom a country that truly works for everyone. I'm proud of the progress we have made over the last 3 years. Vendimet më të reja të Mayt nuk morën pëlqim as nga antarët e partisë së saj, prandaj presioni po rritej gjithnjë më shumë. Parlamenti britanik 3 herë refuzoi vendimin e saj, kurse qeverinë e Mayt e braktisën shumë ministra. Së fundmi dorëheqje dha edhe kryetarja e Partisë Konservatore në pushtet Andrea Leadsom. May do ta ushtrojë funksionin deri në zgjedhjen e liderit të ri të Partisë Konservatore, i cili njëkohësisht do të jetë edhe kryeministri i ri.